9 shtatori rikthen emocionet e garës dhe të çmimeve në Durrës, ndërsa nundut mungojnë edhe të ftuarit special, mes tyre Turkan Suraj, aktoria e famshme turke e njohur në të gjithë botën me filmin Shami Kuqja. Filmi viteve 70 do të shfaqet natën e çeljes së festivalit. Ky edicion përveç qytetit të Durrësit do të ketë një shtrirje edhe në 4 qytete të tjera të Shqipërisë: Tiranë, Vlorë, Pogradec dhe Sarandë. Aktiviteti do të fokusohet në lartësimin e kinemas në të gjitha format e saj. Festivali Veror i Durrësit do të hyjë në një dimension të ri, duke ushtrirë edhe në një disiplinë tjetër artistike, që është ajo e arteve figurative. Nata e parë do të çelet me magjinë e pelikulës së restauruar të Shami Kuqes, të një filmi që shqiptarët gjithë e kujtojnë nga hershëm në ato vite, por ndërkohë kjo zonje madhe nuk i takon vetëm aktrimit, i takon në të njëjtën kohë regjis, i takon letrave. Turkan Suraj vjen mundësohet dhe bëhet e mundur të vijë nga Instituti i Kulturës Turke, Yunus Emre, të cilët bën të mundur me kërkesën tonë që të mund të tasilte në Shqipëri këtë zonjë të madhe. Në këtë festival do të konkurojnë 8 filma dhe gara do të zgjas 6 ditë me radhë. Arti mbi emri i qytetit tim është slogani i festivalit që do të mbledh yjet e kinemas evropiane dhe asaj amerikane.